Deputeti i Shqiptar në Parlamentin e Serbisë Shaib Kamberi thot se fajin për situatën e krijuar me targat e ka Beogradi. A i mbështet vendimin e qeverisë Kosovës për reciprocitetin dhe nuk pret destabilizim të situatës në pikat kufitare. Vendimi fundit duhet parë në kontekst të mos zbatimit të marrëveshjes për tabelat e regjistrimit, marrëveshjes së Brukselit, cilin Serbia po e injoron. Në vazhdimësi, pra, është një çështje e cila përmendet edhe në raportin e progresit të Serbisë, të cilin Bashkimi Evropian e ka publikuar në marsin e këtij viti, ku i bëhet vërejtje Serbisë se nuk po i zbaton këto marrëveshje. Prandaj edhe në këtë kontekst mendoj se është e drejtë masa që qeveria e Republikës Kosovës ka vendosur. Po unë shpresoj që ky vendim së pari është dakorduar me miqtë ndërkombëtar. Besoj që qeveria e di përgjegjësinë që e ka marrur, se Serbia mendoj që po pret që të tensionojë situatën për ta dëshmuar se Kosova është ajo që po destabilizon raportet më së pari mes dy shteteve, por edhe raportet ndërsinë në Ballkan.